kao ovo, do femna će to... Po cilom si meško i po tecu im si svi gangstera. Interesant. Voloj će to femna kuži ka rit. Naj bokser, naj naj drač njeri, kuku. Ka femna që mund shmi pon qyteta dhe i njef kajt shrehe, kajt njerës të të njofen. Na jena vetëm viktimat një kohë të internetit, nuk jena naj sën tjetër. Dil një ashtë këqyr një femna të vërteta, nuk jon qatë që jam ju fol, fokusoni vetën, shkoni fitness, ushtroni. A keni të do shura ju? Jo, fatkeqësisht jam. Pse po thush fat i keq është mos me pas të doshura? Pak po. Pse? Po se mos me pas, s'jam me pas. Falem, po ti shush shush. Jo, po tash. Po femna më. Çe ko, ko valloj. Do femna që po cilon si meshku, po te cilon si gangstera. Interesant. Ti valloj, çto femna kush i ka rit? Naj bokser, naj drac njëri, kuku. O, se dhune heci si djoll. Tash, në femën që është ma mbyllu, nuk është sa që hapun, qëto gjona i do një femënës që është qëto sikur, që do një të ardhme me një burë që e përët me qenë mashkullore se i mirë. Femëna që flasin shumë, tregojnë shumë për vetën e të në nuk jonë të mira? Jo, po thëjmë ashtu, ama ka ma të mira, normal. Për shambull, nëse janë në i femën ma mbyllu, normal, nëse një djallë për shambull a vërën që pi për qenë, hapët pak, ama mos me qenë sikur unë jam e krejt qytetit. Shamull një ka femna që mund shmi pa në qytet edhe i njef kajt shri kajt shrehe, kajt njerës dhe të njofin. Jo për nëjë sënë të keqë, a vetëm e shef të ushëtit. Se shumisën e kohës ka meshkuj që kanë femna edhe ljujnë ljojnë në kompiter për shamull. Ka njerës që bojnë gjana pali dhe këshyrin sene idiotike, kalin orë tona në TikTok e këto sende. Me sakrifiku për një person që e donë, është normal mas mirë. Kjo shkon edhe jo vetëm për femën, edhe për familje, edhe për këtë njerës që i donë. Se kena konë këtu në tokë mjaftë shkurë. Sa mirë e theti, do me thonë, ka moshku që këtë. Ta shamë ndonë ti që ndoshta gjeneratat e këja në atritë, do me thonë për një me hupim kohë këtë edhe nuk jena pjeku mjaftushëm edhe mire me miqësi gjanat kota. Nuk mendoj që është këtë të vjetërit, nda kanë vendosë këtë mendim që na e ama problemi është që nëse kishin qenë të njëjtën situatë ku ka internet, krej këto media sociale, krej këto dopamina, krej këto gjana që mundën me të shtimu koncentru, krejt kishin me të njëjtën situatë që jena. Na jena vetëm viktimat një kohë të internetit, nuk jena na isën tjetër, që na qujnë si kur për tata këto sende. Vetëm që kena qëllun këtë së rast, se ka me dalë mirë në fund ditës, nuk besë që kena me dalë keqë. Një mesaj për në krejt të rrit, gjeneratën tonë dhe gjeneratën tënë. Kaloni kohë ma tepër me familjen e juj, leni një internetin, mos kaloni kohë të këqyrë femra në internet, nuk jonë të vërteta, dil një ashtë këqyrë një femra të vërteta, nuk jonë që atë që jam ju folë, fokusoni vërtetën, shkoni fitness, ushtroni, mësoni që shë boni parë dhe jetoni jetën që doni me pasë, normal. Faleminderit. Faleminderit edhe juve shumë. Faleminderit. O më unë qoke, një që më kikë në krejta. Natën e mirë djemë, kalon i mirë. Koke, ku një më lefosën i kinë zirë krejta. Natën. Ujën i qka t'ju do, loqka e shpirtit. Hajde. Hajde, ose t'u që ki po një nuse, ose... Jo, se unë halose me veju, në me po mi dhirë i bjemë unë. Ani dhe, këtë nonat kanë qipa, ma shumë një tërpanë. Se du t'me ndi dhe na thuj, qka t'i do, diqka qa kishe pas që e vëmi thonë. A pash gëtë dëdojt, që e vizoj. Qëka do me thonë fjalla non për ty? Gjithë shka. Non? El, ama në unën? Kushtë në telefon? Uab, a jetë ja? Hajt, hajt. I që bethiri bobin, i thamë për kalë ama në unën. Këpëtë e një? Në këshyre, me qa po do me thonë? Po tash... Shka nga vjena të për ato. Ajde, okej. A i ki thonë dusët? I dëlloj, kom harru, kur i kom të për. E, po, duj, pra, të duj. Mësës. Non. Në gëmë. Jam të dhoj intervjist live që tu. Edhe kjo gazetoria, po më thëtë, me të thonë të shkatë mirë. Shka kështë e posë qefë, ti me thonë? Shka kështë e posë qefë me thonë? Po. Me zonë një nëmë përti. A, një mirë shumë. Ajtë, bro, gazetoria, po më dhe të kurët, ku më thonë, mas më më herë të du.
Kur të kom thonë mas mëra me herë të dua? Apo mnin? E shka mi thonë gazetore, zë një? Jo, jo, në kamirë, së mund me posë, jena atë këmë thirë me një umërë. Hajë, shka mi thonë? O, i njonë? Ani, unë e pa thamë këtu edhe njërë si gazetore të dua shumë. Hajë, të qa. Ti, a e donë? U, më. Pse vish falimin diri, ti dhe? Hajë, falim diri shumë. Falimin diri, e, thash pa të kalëgjë, a u kry intervista? Po. E, t'jem a ko? Ko t'jem, so dush, allo. E, qi ka s'ko? Jo s'ko. E, pse po më ndonë që s'ko? Se kanë bo vetin, adin, se cëla qikon është e njeta. Ketë jenë t'njete qikët. Unë, vlas, për shemë, për vetis, më ndoj që jo me njej. Se cëla a ko e o mendimin e vetë, po, sa me botesh. E, po, thusht i pëllak mujmë shumë pare, a? Hu, interesi pare, a ketë. Se po i ofronë t'i zotni për shambull, kur bon që po supozoj, pi shkrun t'i një qikës. Se ndi i por që bon t'i qka është, aja qën fotokirin? Ju. Ja qën aty pak uren? Ju. Shambonja dhe me pinoqë. Një gjoll që i bank të gjesë, një gjoll a i nuk me lënë seriosisht, apo këpëte. Nëse me lënë seriosisht, okej, po lëse jazë, ama tash me lë reklamu pasurin e mi lë reklamu në gjitha senet. Nuk mund është me bënë kur gjënë ashtu. Se ta mund është me mungit shumë në altë, a mund është me ropu është. E që që shko një femën ideale për ty se po të shëtë që ti në kokë e mbu shumë lefë në femën, Allah? Allah, sa di vishë me rejnë fjole, më kone besës, be. Më kone besë fjole, këtë në regullinë. A pas ka shkru mu zemrën shumë, a? Has. Ju. Qësh ju? Ju dhe? Pa një pëse po na u rejnë që ka shumë. Qa me vatash? Ma mirë vetë, adi nuk ki, me se prish moralin e familjes tonë nuk ki probleme me kërkana, po kuptet. Se nëse ki, për shemëll, në ditë sotit një femën ose një gruë, ki me posë gjithë probleme, gjithë mos marveshja, po kuptet. Kështë të senë më lidhën dhe ki me posë probleme gjithë jetë. E qështë po mendojmë në rrinia që martesa nuk duhet me posë kur probleme, a? Ka probleme, adin, gjithë se në gjithë të mo tashë me të pru nuk bane, po këpëtën. Hajtë që për supozojmë shpetonë dhe jo se ti mbune nërvazë që ta është, valla mbune nërvazë. Që qërë mërë qysh me ka poshë zotës, mu po mdoke që kërë e ka dikënd dhe tana a i kam i vërtit, kam i thonë ajo gazetarja të ka vërë shumë avër, nuk ha, valla.